Mi mbrëma dhe mirë se erdhët në 360 gradë. Për ata të cilët besojnë ke Zoti dhe të cilët kanë besimin e krishterë, urimet më të mira për Pashkët, që është festa më e madhe e krishterizmit, pasi që kemi ringjalljen e Krishtit. Pra kemi provën që Jezu Krishti ishte biri Perëndis dhe nuk ishte thjesht një profet. Pra jo thjesht një dërguar, por vetë një nga elementet e Trinitetit shenjtë, pra Ati, Biri dhe Shpirti shenjtë, Biri zbritin tokë. Pra gjithë besimtarët pashë të gëzuara. Në fakt, besimtarët katolikë kanë patur dhe një lajm jo të mirë pikërisht ditën e sotme, pasi që Papa Francesku ka ndruar jetë dhe hapet ka ndruar jetë pikërisht sot, në këtë ditë të bekuar për të krishterët, është bashkuar Perëndis sipas besimit kristian, dhe hapet më një herë sigurisht procedura, procesi për zëvendësimin e tij, për zgjedhjen e pasardhësit të tij. Okej. Ne nuk do merremi sigurisht me këtë gjë. Ne do merremi me një dramë të përsëritur në këto ditë të fundit të realitetit shqiptar, në kulmin e festave, në kulmin e fushatës elektorale, ka ndodhur 2 atentate të forta, një pasishme, në fakt me gjithë njërin që ka ndodhur në Athinë, po jo në territorin e Shqipërisë, atentate të cilat japin të kuptosh sikur Ervis Martinaj është gjallë dhe jep urdhra, në mos ai zëvendësit e tij, në mos zëvendësit e tij, ushtria e tij, kupola e tij. Dhe kjo në këtë klim të fushatës është pak tronditse. Ndoshta gjithë aparati shtetëror, aparati i policisë është i përqendruar për garantimin e zgjedhjeve, për garantimin e personazheve VIP që çarkullojnë gjithandej nëpër Shqipëri dhe sigurisht kurmacja është e zënë, mit hedhin vallë. Për të dekryptuar nëse është kështu apo është ndryshe, kemi një panel shumë interesant, nga panelet më interesante që mund krijohen ndonjëherë, duke filluar me profesorin e kriminologjisë zotin Karamuço, mbrëma. Arben Meci me mbrëma, në pozicionin e analistit. Zoti Ervin Karanja, ish prokuror dhe avokat, me mbrëma zoti Karanja. Anduan Allabari me mbrëma, mirë se erdhe në emision, pas një mungesë të gjatë. Dhe Ili Qenmeta, gazetari investigati. Me mbrëma. Me mbrëma. Ili, do doja nëse ke mundësi të më bësh një kronik telegrafike të 2 ngjarjeve të rëndësishme, asaj të Lezhës dhe atentatit Lundrës, nëse kanë lidhje me njëra tjetrën, janë të shkëputura, si e shefti, por renditje fakte kryesisht. Fillimisht duhet të them faktin kryesor që 2 ngjarjet nuk kanë lidhje me njëra tjetrën. Do shpjegoj ngjarjen e parë, e cila ka ndodhur rreth orës 19:52 minuta në fshatin Plan të Lezhës, ku ekzekutua me armë zjarri në lokalin e tij Gjovalin Prendi, babai i Sidorel Prendit alias Ran Brahimi. Autorët e kësaj ngjarje kanë qenë 3 persona, një person ka pasur rolin e shoferit, ndërsa 2 persona, pasi janë ofruar me automjet pranë lokalit, kanë lëvizur në këmbë dhe anash lokalit, kur ka dalë tek dera e lokalit pra 64 vjeçare, kanë qelluar me breshëri plumbash dhe më pas janë larguar nga rruga e Milodhen ande nga kishin ardhur. Dhe të nesërmë në fushë gjormë është gjetur dhe automjeti i djegur. Dua të theksoj që ngjarja ka ndodhur në orën 19:52 minuta. Automjeti i djegur, po. Dakor. Dhe pista kryesore që po heton policia e shtetit për këtë ngjarje është ajo e hakmarrjes. Për këtë ngjarje ka lidhje me vrasjen e ndodhur në Athinë disa ditë më parë? Jo, nuk ka lidhje. Të birit të një vit më parë, patjetër që ka lidhje, është hakmarrje ndaj të birit, pra, kjo ngjarje është hakmarrje ndaj të birit, por policia e Lezhës pas ngjarjes ka kontrolluar disa banesa dhe ka shoqëruar 10 persona në Lezhë, me 2 tyre edhe vëllezërit Gjeloshi, ku për ngjarjen e 10 shkurtit 2024, ku u plagos Ardian Gjeloshi dhe u vra ekonomisti i firmës së tij, për këtë ngjarje shetuar pra Roan Brahimi alias Sidorel Prendi. Atentati dytë? Po, atentati dytë ka ndodhur në orën 21:30 minuta. Të ditës ka ndodhur në Lundër. Po, pse në fillim u tha që kishte lidhje me të parin dhe pastaj? Kjo është shumë e çuditshme. Ky informacion mendoj që është hedhur qëllimisht në media për të sfumuar të vërtetë dhe për të vijuar hetimin e ngjarjes me katër të plagosur në Lundër.
Ngjarja në Pra Lundër ka ngatrim ndodhur. personi, vazhdon pista e ngatrimit personi. Ngatrim të shënjestrës mund të ketë pasur të autometit, por në këtë ngjarje nuk është e përfshirë pra gruaja Esi Dorel Prendit, dhe ta shpjegoj me orar kur është nisur nga Tirana dhe kur ka mbërritur në Lezhë. Në Tiranë ngjarja ka ndodhur rreth orës 21:30 minuta, ndërsa bashkëshortja Esi Dorel Prendit është nisur nga Tirana për të shkuar në Lezhë, ku kishte marrë informacionin që vjerri i saj kishte rënë prej një atentati në orën 20:15 minuta dhe ka mbërritur në spitalin e Lezhës. Kjo është e faktuar me pamje filmike, i ka provat gjithë policia në orën 21:15 minuta. Dhe më pas është kthyer në Tiranë në orën 23:30 minuta. Çka tregon që në kohën ku ka ndodhur atentati në Tiranë 21:30 minuta ai nuk ka qenë prezent dhe ka ndjekur një itinerar rrugë ndryshe nga automjeti që ka ndjekur 4 të rinj. Automjeti G-klas. Po ashtu, policia e shtetit... Automjeti ka qenë objekti nga tresë, automjeti i ngjashëm thonë dhe targa ka qenë e ngjashme. Targa ka qenë... Jo vetëm një gërm, ndryshonin 3 gërma dhe një numër. Targa, i kam identifikuar të dyja targën e automjetit që ra prej atentatit dhe targën e... Por ka qenë mjaftueshme për ngatresën. Nuk ka qenë mjaftueshme për ngatresë, sepse janë orare krejt të ndryshme. Patjetër pse u tha që ishte ngatresë? Kjo është e çuditshme, por policia... Ishte apo ishin këta personat e familjes Pelikanit që u goditën, apo ishin të tjerë? Ishin personat e familjes Pelikanit në automjet, por ka dyshime që gjatë asaj kohë ku ka lëvizur automjeti G-klas i familjes Pelikani, ka lëvizur edhe një automjet Pelikani, ka lëvizur edhe një automjet tjetër G-klas, i cili në momentin që në Lundër automjeti ku po thonin 4 të rinjt ra prej atentatit dhe më pas në Lundër pësoi aksident dhe ra në rrugë dhe morën kalimtarët e rastit për 3 minuta, aty në atë rrugë ka kaluar një G-klas tjetër. Por kamera e sigurisë nuk shquan targën dhe për këtë arsye policia e shtetit po merr në pyetje të gjithë personazhet në zonën e Lundrës tek vilet rezidenciale që kanë banesa, aty që kanë automjete G-klas, pasi aty jetojnë edhe personat të rëndësishëm. Të rëndësishëm që... Tasë në të vilat luksoze jashtë Tiranës Bastekut, apo jo? Bastekut. Pra aty flasim. Dakor. Anduana, cilat janë gjërat parashin nga tres me dasje, çfarë shënimi ekstra këti në lidhje me këto atentate? Tani, ajo që dihet dhe është zyrtare, se ne duhet, përveç burimeve tona, duhet mbështetemi edhe një çik tek puna që po bën prokuroria dhe policia e shtetit. Për herë të parë në një ngjarje të tillë që thuhet që nuk ka lidhje, po në të vërtet ka dyshime se edhe mund të ketë rast, nuk është, domethënë ka rastësi, por edhe nuk ka rastësi. Kemi 3 pista kryesore. Pra është një situatë pa pasur. Është një situatë pa precedent. Është ngritur një grup pune mes policisë dhe prokurorisë, i cili po punon për zbardhjen e të dyja ngjarjeve si një e vetme. Ndërkohë, janë ngritur 3 pista hetimi, janë 2 prokurorë që merren me çështjen, edhe për shkak të se janë 2 ngjarje. Pista e parë lidhet me viktimen dhe problemet që ka patur ai, konfliktet. Pista e dytë lidhet me personalitetin e babait të tij dhe problemet që ka patur babai i viktimës. Dhe pjesa e tretë lidhet me grupet kriminale që mund të kenë hakmarrje të palara, ku kemi edhe emrin, rishfaqjen e emrit të Ervis Martinajt, i cili ka qenë një nga armiqt kryesor të personazhit në fjalë, ndaj cilit po kryej e gjithë kjo ngjarje, por mos mendojmë që policia nuk ka shkuar deri aty, sa që të jetojë edhe banor të zonës ku jeton personazhi i cili ka qenë objekt i këtij atentati, për të parë nëse ka persona të tjerë, këtu dua të mbështes edhe idenë që jetë kolegu, që mund të ketë personazhe të tjerë që kanë hedhur tym në ajër, sikur ka lidhje me ngjarjen, por në të vërtetë nuk ka ngjarje vetëm për të shpëtuar. Por janë edhe ata që objekti i atentatit të dytë ka qenë një familjar, një personazh shumë VIP dhe është hedhur një pistë për të tepistuar, po themi, objektive. Ne s'kemi domosdoshmë ta përmendim, po për hir të informacionit themi që bëhet fjalë edhe për një gjë të tillë. Dhe pyetja që vijon mbas kësaj është ky në serinë e atentateve të armatosura të kësaj forme. Por janë çiksi shumë spektakolare këto, apo më duhet mua? Do të ndjekësh një G-klas, të mitralosh me Kalashnikov, zotë Karamut, ç'është ndodh. Po gjithë kjo ndjekje më duhet si një film, Anduana. Po, kam parë dhe filmat, sepse vetëm në filmat e mbarova, Ervin. Vetëm në filmat La Pjovra edhe ku diun Katani, kam parë këto histori që mund të qellojnë dhe si ndot debate. Është debat, është bashkëbisedim, jo çdo bashkëbisedim është debat.
Karamoçi. Okej, tutem profesor. Andojena që normalisht është gazetare investigative për vitesh. Tani ka një diçka, se do kthehem prapë tek ajo që tha zoti Çelmeta. Fillimisht nga një media lokale u tha që gruaja e dytë e të ndjerit që është vrarë në Athinë ka qenë në Lezhë dhe ka ikur nga Lezhë në Tiranë përpara atentatit. Dhe pista e parë e pak po pra, kjo pra është, më fal, prit pra. Kjo është loja, tha. Që ti shikojmë gjëra tamam se si kanë rrjedhur. Dhe nga kjo filluan pistat të hidheshin që a mos ndoshta atentatorët kanë parë që kjo është larguar ose vetë ose nëpërmjet të tjerëve kanë lajmëruar që shiko se i duhet zënë prit dhe kësaj të goditet dhe kjo dhe të mbyllet kjo histori, pikpyetje. Me të në shmarë urdhër në minutën ka një indicje në Lezhë që është e pashpjegueshme. Prokurori do ta di më mirë edhe e kupton më mirë. Nuk janë gjetur armët kur është djegur makina. Rrallë ndodh që mos lihen armët brenda në makinë përpara djegjes. Kjo është një shenjë që tregon shakmarrje. Më fal, ta marrësh armën me vete do të thotë që të vazhdon akoma seriali vrasjeve. E implikon vetëm shumë nëse zbulohet. Ndërkohë që as në Fikas, ku është lënë motori i ngjarjes në Tiranë, nuk janë gjetur armët. Po pra. Vazhdon seria domun. Po, pikpyetje. Tani zhej në Tiranë atë ditë nga Durrësi, kur erdhën 4 të plagosurit që vinin nga një fest, kanë hyrë 2G klasë të zeza. 2G klasë të zeza. 2G klasë të zeza. Kanë qenë në një makinë 4 vetat që janë plagosur dhe një makinë tjetër fëmijë, familjarë, biznesmen. Po. Ashtë. Po dhe ma ta mund të kënë G klasë dhe ose G klasë G klasa e të plagosurve ka hyrë për t'i dalë dhe për të shmangur pakat të trafikun që është afër qendrës tregtare në Juglindje, ka hyrë në Unazën në drejtimin verior, Unazën e Tiranës. Ndërsa G klasa tjetër, e këtyre familjarëve që s'du t'i përmend, ka hyrë në Unazën Jugore. Po. Dhe tani, është përshkruar Unaza veriore nga lartë, nuk është futur tek rrotulllimi i tegut, por është një nënkalim përpara. Është hera e parë, është hera e parë që bëhen itinerar nga këta persona. Po pra, po ti je i mendimit që ka qenë nga 3 personi. Tani, unë nuk them që kjo gëja tjetër që ka qenë një itinerar, gëja tjetër ka dashur të qellohet, sepse edhe aty kanë qenë personazhe, fëmijë, familjarë të biznesmenëve që nuk kanë probleme ose konflikte, edhe ata janë pyetur që do ta dish. Problemi është që aty është një G e tretë, është një G e katërt dhe një G e pestë. Janë 5 Atentati vrasës ndaj një familjar që është sigurt e faktuar që G-ja e bashkëshortes së Rana Ibrahimit nuk ka qenë, do ka qenë Lezhë. Kjo është faktuar me provë. Tani G-ja e tretë nuk thuhet, sepse G-ja e tretë është një personazh tjetër problematik. G-ja e katërt nuk thuhet se është një personazh që është në kërkim, e që rinë ato rezidencë lartë, për se ka shumë aty. Aty vërtet i kanë ca në djerës ato vila që i kanë bërë dhe i kanë blerë, biznesmen që nga në 10 e tjere, po janë sa të tjere aty që i kanë me drogë, i kanë blerë me drogë, rinë dhe me qira. Strehohen aty edhe sigurisht edhe kjo rrethimi që kanë i policisë private i bën mirë sepse i njofton ai për çdo gjë. Erdhi ky, erdhi ai dhe kanë mundësi të largohen nga gara. Ena ka ndodhur aty brenda rezidencave edhe vrasje, vetvrasje, ka pasur shumë situata nga këto. Qa vetvrasje? Dikur, se ka shumë gjëra që kanë ndodhur në këto. Pa i hyrë se cila rezidencë, që mos i biem qafë kot njerëz. Jo, më fal. Pra, gjithë ky puzzle i madh ka shumë pikpyetje. Nuk është që është ndjekur kjo makinë. Kjo makinë, motori është stacionuar, i ka goditur 30 plumba. Do ta them të zhej, më duhet të ndalem pak në 2-3 elemente. Po. Janë goditur me Kalashnikov. 8 plumba ka kapur ato mjetin. 8 plumba ka kapur se ka qenë lëvizje. Tani një plumb ka kapur një automjetur një qytetar të rastësishëm. Po pra, që vinte në drejtim pra ka kapur rezja e plumbit. Via e zjarit nga krau tjetër që vinte makina. Jo nga krau që ikte makina kjo që është goditur. Nga krau që ikte. Po pra. Tani, problemi qëndron këtu. Janë plagosur të 4, shoferi ka ikur dhe e ka përplasur në një pjesë murje. Në lundur, sepse s'kanë funksionuar frenat. Shoferit i kanë rënë të fikët. Nuk e ka ndaluar ai makinë, e ka ndaluar pasagjeri.
e ka shtyrë. Unë se kam konfirmuar faktin që shoferi garantifiket. Nuk i garantifiket shoferit. Edhe për shkak të informacioneve që marr. Nuk janë sakta, nuk i garantifiket shoferit. Jo, më fal, edhe nga informacionet që marr, jo nga Shqipëria, po nga Italia, arrita ta kuptoj se çka ka ndodhur në të vërtetë. Po nuk i garantifiket shoferit, është pa vërtet. Është hedhur një kakofoni informacione të ngjarje. I merr timonin dhe i thotë, më mirë përplasemi me murin se sa të godasim krahun tjetër. Dhe e shtyn timonin dhe goditet në krahun tjetër. Hapen airbag-et, ç'a ndodhi etj etj. Tani, shkojnë, marrin babain telefon, dy të plagosit kryesor, dy vëllezërit, i shkon i merr çon spital ushtarak. Kryet ajo ndërhyrje që është kryer, por pas 24 orësh çohen në Itali. Këta dy që janë më rënd. Në Itali, tek spitalet nga më të mirët që ka aty, Bambino di Gesù, ata sa i panë se këtu duhet merrem me çike edhe me shëndetësinë tonë, e kanë futur prapë fëmijën 6 orë në operacion. Dhe vllajën e vet edhe 3 orë tjera në operacion për krahun, sepse ka një dëmtim shumë të madh të krahut. Jo, nuk do të rikë ky detaj, po them. Jo, të lutem, do ta them këtë. Mirë dukuria. Dhe nga pastrimi janë gjetur cifra të tjera të plumbit brenda në trup. Okej. Dhe i kanë thënë, "Ore zotëri, keni ju traumë në Shqipëri, tamam që t'ju shpëtoj, sepse me këto dëmtime, po mos kishit ardhur në Itali, ju mund të kishit pësuar dhe vdekje." Okej. Zoti Karanca dhe pastaj zoti Meçe, për ta hapur debatin. Pyetja është kjo. Në radhë parë, këto atentate janë të parashikueshme ose të parandalueshme, e para, e dyta. Në rastin e atentatit dytë, i cili ka dy teza, që ka lidhje me të parën, teza tjetër që s'ka lidhje me të parën, por është përdorur lidhja si depistim, domthonë si një legjend për të mos kuptuar objektivin e vërtet të atentatit dytë, që prap ka patur ngatrim. Tani jemi ne akoma në fazën që dhejmë gjoba dhe tentojmë të vrasim fëmijë biznesmenësh të mëdhenj, pra është një gjë, duke si një periudhë e mbyllur e historisë krimit shqiptare. Më jep një vizatim analitik të lutem. Në lidhje me parandalimin. Po. Në lidhje me parandalimin e këtyre veprave penale. Ne shohim kohët e fundit kemi një përhapje të madhe, domethënë që personat duan të marrin hak ndaj hasmit, si thonë, dhe gjithmonë kemi pasojat të personave tretë që s'kan lidhje me ngjarjen. Kemi një ngjarje në Don Boso që është vrarë një grua, që s'kishte lidhje fare që i çote kafet personave. Kemi dy persona, dy me motor të ngjarje e Shkodrës. Kemi edhe këtu që për mendimin tim të atentati i dytë, kemi të bëjmë me një ngatrim objektivi. Sepse edhe sikur të kishin hasmëri me babain e tyre, ose të kishin çfarë do lloj gjëje të kishin, nuk ma do menja të paktën në çfarë do lloj niveli janë krimi shqiptar që të merren me fëmijë 11 vjeç. Domethënë që t'i bëjnë atentat fëmijës 11 vjeç. Po pa shënjesë e gabuar ajo. Ajo është shënjesë e gabuar. Kategorikisht. Është shënjesë e gabuar dhe mendimi çdo kriminal shqiptar, sado i ashpër të jetë, sado asmëri të ketë me fëmijë 11 vjeç nuk do merr. Dhe mendoj të rasti dytë kemi të bëjmë me një gabim objektivi. Edhe benci klasit G që kanë qenë, do më thonë, i kanë shumë benca të tillë në Tiranë, edhe që thanë dhe parafolësit në zonën e Lundrës? Në zonën e Lundrës dhe aty normal që edhe mund të ngatrohet. Edhe natësh ato gjithë janë me xhama të zi, se benci G për kuriozitet bëhet në Austri, bëhet në Gjermani, edhe është një makinë luksoze, kryesisht janë 8 pistonçe, edhe zhurmën e gazit e gjitha e kanë njësoj, pra janë pak a shumë, janë shumë të fuqishme, janë 5 mish. Dhe mendoj që rasti dytë kemi të bëjmë me një ngatrim. Tash lidhet me parandalimin, theksojmë, domethënë këtu duhet ndalojmë pak. Tani te parandalimi neve policia e shtetit dhe duhet bëj një ndryshim total të mënyrës kontrollimit territorit në Republikën e Shqipërisë. Domethënë nuk është se për punë propagande, nuk ka lidhje propaganda ose për me shah një parti apo një parti tjetër. Duhet ndryshoj mënyrën e kontrollimit territorit të shtetit. Duhet ketë domethënë numër më të madh kamerash nëpër kryqëzime, duhet ketë salla operative, pra sot është si një video game që ti e shef se ku është ai dhe raporton salla, kemi kohë që nuk shohim në ngjarje të tilla që policia ka ndjek autorin. Kemi, domethënë, kemi thuajse zero, gjithë autorët kanë ik, janë në njëjtin mekanizëm ikën, pra ke pani 20 vjet, nuk kemi një rast që policia ka ndjek. Edhe kur ka qenë një rast, ka po sikur s'ka pa dhe ka ik. Faktse të ndërpres natën e ngjarjes në Lundër, policia nuk po gjen dot vendin e ngjarjes. Nuk e di nuk ishte vendi i ngjarjes. Në orën 11 ka gjetë vendin e ngjarjes. Kështu që duhet funksionojë dhe grupet e gatshme siç ka qenë më përpara, po ta kesh parasysh që do ngjarje lëshohen gjithë, këtu lëshohen gjithë, merren për me gjetë vendin e ngjarjes. Ndërkohë që edhe për sa i përket gabimit të shënjestrave, keni një gjë të Karanca, domethënë dhe bëra një pyetje tjetër. Kur
jemi në është një këthim brapa në një drejtim që për shumë djali një biznesmeni shumë pasur mund tjetë shënjesër, do vëllë Mendoj që ja. Nuk ka shtu, nuk ka lidhje. Ti nuk jetë dakord me këtë pistë. Gjoba mund vetë, por nuk bëhet kylloj atentati. Jo, gjoba mund kemi, po kjo... Si mund vjetë një gjobë e tillë se... dikush nuk vritet. Tani, edhe të gjobat ka tjetër... Po një gjobë e papaguar një akmarja të jo, nuk shkon deri në vrasjen e shkon deri vrasjes fëmijë dhe atentati. Po atë pse u hoq kjo pistë për të difamuar biznesmenin? Kjo pistë, domethënë, për dëmtuar. Një gazetar i Zotit dhe një jurist i Zotit, kjo është një version hetimor. S'mund bi pedante një version hetimor. Duhen verifiku gjitha. Jo, edhe për me ngatru, për me lidhë ngjarjet, kur s'kan lidhë ngjarjet me njëra tjetër. Mendoj që ngjarjet s'kan lidhje me njëra intrigë tjetër. madhe me këto krime dhe me këto atentate. Intrigë politike, kriminale, apo dyja bashkë? Intrigë, unë kam... Piko është një akmarje që është e përmasave jashtëzakonisht të mëdha në gjykimin tim. Dhe që në moment e parë kur u hap kjo intriga e dytë dhe kur goditën fëmijë, mendja e parë të vinte në mendje që kemi të bëjmë me një hakmarrje që ka thellësi shumë. Që të them është ngatrim objektivi, duhet të jem shumë i kujdesshëm sepse kam ndjekur me vëmendje atentatin e Santos. Po. Njëkohësisht kam ndjekur me vëmendje ato kronologjik të atentateve të Dumanit apo dhe të penduarve të tjerë. Një vrasje nga këta njerëz organizohet në formë të çuditshme, që mendjet tona asnjëherë nuk mundet të jenë kaq të sinkronizuara. Prodhohen gati një grup i tërë operativ që ndjekin shënjesër nga fillimi deri në fund dhe gjatë gjithë kohës e kanë lëvizje dhe kanë parasysh. Asnjëherë nuk ka pika këputje. Sepse pika e këputjes në gjithë atë organizim që bëhet për të kapur shënjestrën do thotë të largohet shënjestra, të ikë shënjestra. Po. Deri tani të paktën sa i kam ndjekur unë, Santo është më i dukshëm sepse kanë dalë gjithë fotografitë ku motori e ndiqte hap pas hapi Santon derisa bëri vrasje në atë vend ku urdhërdhënësit e kërkuan të bëjë vrasje. Që kur ka ndodhur kjo Santos nuk ka ndodhur më ekspozim videosh kështu, janë bërë çik më të rafinuara, sa ajo. Por ajo e zbuloi prapa vjen. Të penduarit pentitët tani po zbërthejnë skemat e atentateve. Dhe në skemat e atentateve ne po shohim që vrasjet nuk janë kaq të rastishme. Vrasjet janë absolutisht... Ka lidhje me fushallën këto vrasje? Ka lidhje me fushallën? Jo, fare. Fushalla ndikon në kuptimin që me që është shpërqendruar situata është më gjeshëm? Në gjykimin tim fare. Nuk është dakord Karamoçi, Karamoçi thotë që po. Patjetër, po. Okej. Që ka një shfrytëzim të shpërqendrimit policisë për shkak të fokusit që ka. Gjithmonë kështu ka qenë. Po, gjithmonë ne kemi kampionate botërore futbolli. Ne kemi dy periuda kriminologjike që kemi diskutuar dhe bashkë në këtë studio, por në rastin konkret, në festa ose në vigjiljet fushata elektorale, ku gjithë përqendrimi, forca e policore, masat që merren, shtrirën terren, kanë të bëjnë me një objektiv të caktuar, kjo shfrytëzohet nga ana e grupeve kriminale. Absolutisht po. Dhe atë ditë, në 2-3 segmente rrugore, ku mund ishte bërë ndjekja e këtij motorit, që ne kemi parë gjithë kohën në postobogje, nuk ishte. Si ishte? As rrugor, as ata të rendit që rinë. Madje rinë një furgon që rinë në rretullim, aty si ishte asaj. S'ka lidhje me shkarkimin e kryetarit të rrugores. Shef çarkullimi. Po bëj pyetje naive. Jo, s'është naive, është avokat, jo, mirë bën. Gjej. Sa po kape një element sepse u drejtohej prokurorit dhe i the masa parandaluese. Në momentin kur ne analizën e bëjmë këtu që policia organizon punë operative për masa parandaluese, mund të themi që kur kjo punë operative policisë orientohet deri në fshatës elektorale, prodhohet një vakum. Po s'është e vërtetë që këtu organizohet punë operative për të parandaluar një krim. Bile, nëse prokurori mund të flasë, por megjithëse çfarë prokurori janë që të katër këtu që janë absolutisht kompetent për këtë punë. Unë jam Gjorgj Spathi këtu në të rast. Por e ndjek me vëmendje sepse janë ngjarje të cilat na intrigojnë shpeshherë.
gjithë ngjarjet që kanë ndodhur në Shqipëri të kësaj tipologjie krimi nuk janë të lidhura fare me përgatitje policore. Fare. Çfarë do të Për mos thënë pastaj që ka bashkëpunim me policinë në shumë raste. E te kalon policia. Janë më të zot, është më zot kemi Kështu që fushata elektorale është një nga periudhat kur këto ndodhin. Po lulëzojnë. Këto gati në mënyrë periodike, çdo 1 muaj, çdo 6 muaj, këta e kanë bërë shinjesër. Okay. Kjo ngjarje këtu ka një gjë shumë interesante sepse futja e shumë aktorëve si objekt goditje përhap këtë elementi intrigës që po e diskutojmë në të gjithë, cilët në të gjitha rastet kanë vërtet. Ja ka arritur qëllimit, ama mendoj që ka arritur qëllimit. Po pa diskutim, sepse faktikisht po diskutojmë, mund të jetë fëmia një biznesmeni, po përpara se të arritë fëmia, natyrisht është bërë një intrigë, është bërë një kombinacion me biznesmenin. Dhe nga ky moment ka ndodhur disa ngjarje që e kanë rritur masën e sigurisë biznesmenit dhe nuk e kanë lënë fëmijën të bredh ashtu i vetëm. Mendoj. Në mesnatës Por duhet themi një gjë, Mesnatës makine e mirë është makine forte e bukur. Unë thashë ndjekaj, ata e ndjekin nga pasapi, por unë po them, krimi ka një kod gjithsesi. Okej, mos kalojmë ke kodi i krimit. Tek fëmia nuk edhe tek fëmia edhe femra nuk kanë arritur. Na dëgjojnë njerëzit edhe janë çfarë dëgjojnë, domethënë nga mëngjesi deri në darkë dhe janë dhe konfuz dhe nuk arrin të kuptojnë se për çfarë është bërë kjo dhe si është bërë kjo. Duhet jemi pak më realist. Ne po flasim për një ngjarje që sigurisht ka themelin e saj hakmarrjen. Hakmarrje për çfarë? Hakmarrje për para, hakmarrje për biznese, hakmarrje për fitime, hakmarrje për drogë, hakmarrje për çfarë? Nëse këtu na del emri Ervis Martinajt, i cili është një personazh me 4 dosje të hapura nga prokuroria, 2 SPAK, 2 prokuroritë të tjera. Dhe po flasim për një njerëz ndaj të cilit rëndon një dhe një akuzë, e cila është për urdhërim të vrasjeve, pra eliminime të personave dhe njerëzve që kanë guxuar të prekin biznesin e Ervis Martinajt, që është biznesi lërave të fatit, Xhej. Po. Ne me vërtet flasim pak për lëret e fatit, por lëret e fatit po bëjnë kërdin. Ne kemi një ligj akoma i cili nuk po kalon. Për miratim, vetëm e Në vetëm. cilat dimensione po bëjnë kërdin? Për shembull, çfarë lloj kategorie? Këto që janë online, këto që janë kazinot e Nëse ne mëdha. flasim për persona, fëmijë, familjar biznesmenësh, të cilët edhe mund të tentohen, të preken, të qëllohen, të shantazhohen e të tjera, këta janë personazhe të cilët janë futur në biznesin ose në ish biznesin e Ervis Martinajt. Ka një lidhje këtu, nuk është asgjë, nuk është rastësi. Kështu që ne duhet të shikojmë përter asaj që na jepet dhe asaj që na ofrohet si informacion. Po të kthehemi mbrapa. Prit, jo, ka një gjë, mos u kthe adhaq. Goditja që u bë Tiger Klasit, po themi që ishte shënjesë e gabuar, ky është varianti dominant. Nuk është ajo që gabuar. Ishte me qëllim vrasjen, apo trembjen, apo friksimin. Pra, nga ekspertiza që është bërë. Nuk është bërë një ekspertizë, Xhej, dhe akoma edhe prokuroria dhe policia e ka të paqartë. Arsyen sepse këto dy vrasje lidhen me është neutraluar për ta trembur apo për të vrarë. 30 apo 60 fishek në shenjë nuk janë trembje. Distanca dhe drejtimi i qitjes dhe intensiteti i sulmit tregojnë që kemi Ka qenë qëllim. Qëllimi ka qenë marrja e jetës. Pra, sepse nuk ka shakati që e ma tjetën do t'i bite krau, për shumë. Krau me Jo, zemë. fisheket të Jo, do më thonë që... Barku, gjoksi, shpatula... Po e thojan këtë kuptim që nuk e ka po për shaka që nga jashtë do t'i gjyte krau. Pra, qëllimi ka qenë marrja e jetës. Na thua një gjë dhe pastaj faqe të preva? Nuk dua të kuptoj një gjë, sepse me që Kajanxha ka punuar me krimin në vetën parë, si prokuror dhe më shumë, dhe më Bashkë gjërë. kemi punuar, Te sektori vrasjeve kam Ideja është, po i di, ideja është kjo tani që ti beson ke gatrimi i shënjestës, apo beson po aq dhe ke alibia që është krijuar që Demek është një shënjesë e gabuar. Pra, ndoshta lobët e fuqishme influencuese të personave të cilët kanë patur këtë fatkeqësi në familje, kanë bërë presionet e tyre, ndërhyrjet e tyre në mënyrë që të deklarohet në publik jo, s'kemi qenë shënjesë, ka qenë gabim. Dhe në fakt kjo shkon te disa persona të tjerë, shënjestra X plus 1, që janë akoma dhe më të fuqishëm, apo s'po marrin vesh. Po flasim për një eksperiencë gati 20 vjeçare që kam Si qenë teknik më thuhet më tek sektori vrasjeve.
Askush nuk është marrë, patën nga eksperienca ime, nuk e di dhe nga kolegët, nga studimet që kanë bërë, nuk është marrë me fëmin 11 vjeç. Pra i qa ka pas, e ka pas me personin direkt. Fëmija mund tjetë, si që tha dhe profesori, mund të meret peng për me marrë pare, por jo ta vrasësht i bërë fëmis 11 vjeç atentat. Pra, mekanizmi i ngjarjes duket qartë, do më thënë, të regon qartë që është gabim. Me gjitha të, neve duhet... Një fëmijë është me shpa akoma, apo ata se ka ditur kush është brenda? Po pra, sepse edhe gëja, Benci gë është me xhamatzi. Gatres automjeti. Benci gë, po të keni parasysh, ka edhe xhamatzi që s'duket është. Autometet 6 me kanë gatruar automjetin. Ka që jo profesional të vrasit, ka që vrasit me pagesë, sa duket nga tipologjia? Në na ka ndodhur nga njëherë edhe ngjarje të tjera në Tiranë, që është ngatruar objekti, dhe më vonë nga dëshmit, si që përmëndi dhe zotëria, ka dalë që kanë qenë në efektet e lëndëve narkotike. E nga trojnë robin. Edhe kjo ndikon nga njërë në përqendrimin e lartë të dhënave se kush është shinjestra. Nga ana tjetër, unë e them aq informacion që kam, që makina ka qenë objekti gabuar, lajthitje në objekt. Nuk ka qenë fare, të 4 personat, nuk po të them për të miturin, po edhe për 3 personat e tjerë, edhe për drejtuesin e automjetit, nuk kanë as rekorde kriminale, as përplasje, as gjë. Se për cilën G është ngritur ajo pusia aty, dhe është ngritur për një eksponent të një grupi kriminal, a një biznesmen me probleme që ka me grupet kriminale, këtë do të zbardë policia. Ervin, të bëj një pyetje, si mundet që të ndiqet një makinë 8 orë dhe të gabohet objektit? Po ky është një aludim dhe një supozim që është bërë. Është ndjekur një makinë apo 2 makina? Si është pyetja të lutem ta kem në kuadër që më dhe. Si? Është ndjekur një makinë apo 2 makina? Kjo është pyetja ime. Përgjigju se ke 2 pyetje të vështira. Jo, unë fillova me 2 makina. Jo, përgjigju tani. Po s'ka. Jemi në një linjë me profesorin. Përgjigju pyetja sa duenës dhe pastaj çelmetës. Jemi miq, Igli më kuptoi direkt se për çfarë versioni e kam unë fjalë. Në momentin që janë 2 makina. Do opinioni publik, po ne ju edhe një tjetër. Po jo, po sfisi do të kodë tani. Me supozime dhe me nuk duhet edhe të spekulojmë shumë. Mund të përgjigjesh një direkte e Karamuço. Edhe ndjeshmëria shumë e lartë aktualisht në flas. Ndjekje një makine, si mund të gabohet shënjesa? Unë nuk kam informacion. Nuk një informacion, iku e para, s'ka përgjigje. Nuk kam informacion që është vdekur. Nuk e di, sa marrën do të vesh asë. Më mirë të përgjigjem. E dyta, pyetja e dytë? Që? Jam shumë dakord që janë gatruar rrugës 2 ose më shumë automjete me pamje të jashtme të njëjta. Edhe një të tretë. Dhe një klasë të tretë. Është zonë rezidenciale që ka shumë G-klasë. Zona G-klasë. Por që për 2 klasë që kanë lëvizur në atë momente, G-klasë që kanë lëvizur në atë momente, mund të jetë ngatruar shënjestra. E kuptoj. Mirë, dakor, do të vazhdojmë me këto klasë se kalojmë në vogël fare se do të hapësh një trik. Do të shikosh sot se kush e ka marrë atë mesazh, kanë shtuar rojet, kanë shtuar njerëzit, janë friksuar, kanë kufizuar lëvizjet, e kupton me njerë. Po, a duhet flasim ne për këtë? Mu mendoj që unë s'duhet flasim. Jo, unë do të kuptoj një gjë, ka marrë kaq shumë zëmër krimi, sa të godasi... Ka marrë, po. E pa, me këtu më ti. Policia është një gjumë. Zhej, unë këtë fenomenu, zutë me personë. Si që është rizjuar një grupa, 2 grupe që to të ndojena, duhet të rizjot, shiko, duhet të rizjot policia e shtetit e Tiranës, vedoria e policisë Tiranë. Ka dhe diçka, falë të ndërpres, për ngjarjen e Lezhë, makinën e kanë ndjekur të nesërmën, imagjino, e kanë ndjekur makinën të nesërmën. Shiko, koha reagimit. Edhe të nesërmën. Zhej, është nga elementet që përmendi dhe prokurori. Koha reagimit. Rrathët e kuq të bllokimit të akseve, alarmi parë, përshkrimi parë, lajmërimi parë, gjithë shka, pa tani nëse s'funksionojnë këto ateti s'ke protokolle standard. Këtë po më shqetëson. Digjet detori përgjithshëm po bën një analizë përgjithësi edhe për këtë. Po pra, se është e rëndë këtë, ndodhi mes Tiranës në akse ku kalojnë njerëz shumë të rëndësishëm. E di që në atë aks nga një kalon kryeministri i vendit? E ke dëgjuar? Ja po ta them unë sonte. Tani a ka mundësi të sigurohen të kontrollet teritorit? Ajo është kontare. Vetëm shkurt se do të kaloj publicitetin. Do të thënë, një gjë që më intrigon në këtë rast është në Tiranë nuk gjendet targa e makinës. Është absolutisht e pamundur në Tiranë. Karamuça kapi një moment, se unë lëviz çdo ditë atje, sa atje kam shtëpinë në atë zonë. Ti s'ke kjo klasë apo jo? Jo, një Toyota Yaris kam unë. Një nga ato që Auris. Mirë jemi. Në atë vend dhe tani shiko, nuk funksionon vetëm policia e shtetit aty që dini, në atë korridor. Dhe në atë zonë, që mos flasim me që nuk dallohet targa, dallohet edhe mrekulli. Atje kemi shërbim fshete me gjitha sepse ashtu që ta Karamuça leje që zonë
me inteset lartë të Me kontrollu. personave, por atje ke një lëvizje drastike të kontingjenteve. Kështu që ajo është jo vetëm me kontroll, po çdo ditë atje do të gjeni 2 veta të cilët shpesh shesin edhe cidira. Po lejmë që Okej. duket se në gjithë të historiu, akoma se kuptoni, Bigjozi po vret. Kaq. Bigjozi po vret. Atë kalojmë ujnë qafshtama, optika Luani, dhe pastaj publicitet.